Një tubim të tillë si ky i para 9 muajve me banor të Drenasit ka mundësi të thërras prap në Imbazaj. Kjo në rast se PDK nuk e kandidon për kryetar të komunës në zgjedhjet e 22 tetorit të këtij viti. Por ish ushtari i UÇK-s që shumë nga këta njerëz e kishte zhgënjur me ujdinë e minutave të fundit me kryetarin Kadri Veseli, zotohet se më nuk do të tërhiqet prapa nëse merr vendimin për kandidim. Nëse dal, atë nuk tërhiqem. Njerë ka bo dhe kum pranu, po nëse futëm tash në garë, nuk të rriqë mo. Halos ku vendohës mu futë, unë jam interesum nga partijë demokratike. Në këtë moment, Baza e thotë se është i bindur se do të marë më shumë vota se kryetari tanishëm Ramiz Ladrovsi. Do t'jenë unik shqet edhe kryesia partijës, edhe këshilli drejtues, edhe elektorati komplet, që ma mërvenem vitë 10% të shkujnë. Për të udhëhequr me komunën e Drenasit në zgjedhjet e rregullta komunale këtë vit si kandidat nga Partia Demokratike, dëshirë ka shprehur edhe Bislim Zogaj. Unë më me përgjegjësi dhe pozicioni më i mundshëm për të bërë diçka për qytetarin, është pozita kryetarit, prandaj edhe kam shprehë gatishmëri. Por nëse partia nuk e përzgjedh, Zogaj thotë se nuk do të del nga PDK, por as nuk do të mbështes Ramiz Ladrovsin nëse përzgjidhet. Me që këti të fundit, si pas ti, i mungon bashkëpunimi me kryesi të partis e banor të Drenasit. Nëse nuk përzirë, nuk jam të kandidati i preferuar i partis, po do tjetë Ramizi, bështetja ime për këtë kandidat do të mungaj. Vetë kryetari Drenasit, Ramiz Ladrovsi, nuk deshë të flasë fare para kamere për këtë punë. Një ditë më parë, ai ka postuar në faqin e tij në Facebook qëndrimin se kandidimi i tij nga kryesia e PDK-s është i padiskutueshëm, ndërsa nuk ka dilemë as për fitore.